Juria me votim të fshet e vlerësoj dizeracionin e Zotit Mustafa me 96 pik, me vlerësimin shumë mirë dhe i dha Zotit Azim Mustafa gradën shkencore doktor. Kontributi që ka sjell Zoti Ragmi Mustafa nëpërmjet punimit të vet, padyshim shërben si një nga punimet më të mira në këtë fushë. Ditën e sotme nuk do të flasim më pak për politikë, por më tepër për aktivitetin e kohëve të fundit të tij. Ai pak ditë më parë mbrojti edhe disertacionin e doktoraturës në qytetin e Tiranës me temën Roli i sistemeve të informacionit në ekonominë e tregut të shteteve në tranzicion. Më intereson pse po zgjodhet pikrisht këtë temë. Bëhet fjalë për një studim që kam punuar për 3 vite me radhë në Universitetin e Tiranës, pikrisht në Fakultetin e Ekonomisë, Departamentin e Matematikës, Statistikës dhe Informatikës së zbatuar. Është një temë absolutisht e re që i përket studimit të konceptit informacion ose informat që ndërkohë gjen në periudhën e caktuar kohore me zhvillimet që kanë ngjarë në teknologjinë e informacionit. Koncepti informacioni ishte një e mirë materiale për cilën pa dyshim se gjithë shfrytëzuesit e informacionit nuk kanë paguar, nuk është një informacion që ka pasur një kategori ekonomike dhe në këtë drejtim duke studiuar pikrisht sistemet e informacioneve në vendet e shteteve në zhvillim dhe në tranzicion dhe për studim kanë qenë shtetet duke u nisur prej Shqipërisë, Serbisë, Maqedonisë, Kroacisë, Slovenisë, madje duke ra më poshtë në Bullgari, Ukrainë, Lituani dhe gjitha këto shtete të cilat kanë dalur nga një sistem imunizmit viteve të 90-ta dhe zhvillimet e cilëve kanë nisur si në aspektin e ekonomisë dhe zhvillimet e demokracisë, por ndërko një fushë veçantë është sa këto shtete kanë arritur që të përshpejtojnë dinamikën e furnizimit me pajisje teknologjike që përkasin kompjuterve personal, pajisjeve të tjera që lidhen për kompjuter personal pikrisht sistemit kompjuterike dhe sistemin e informacioneve ku bëhet fjalë për pikrisht me telekomunikacionin. Në këtë drejtim pikrisht është marrë kjo dinamik për një periudhë kohore nga viti 2005 dhe në vitin 2013 dhe gjitha këto informata bulimore janë nxjerrë pikrisht nga botues të ndryshëm shkencor të gjitha këtyre vendeve. Folëm për përmbajtjen e punimit shkencor që keni bërë gjatë këtyre 3 viteve. Ku do të jetë më praktike aplikueshmëria e kësaj? Është për mesazhe që i drejtohen edhe sektorit privat, edhe ndërmarrësisë private, edhe asaj publike, në lidhje me rëndësinë e teknologjisë së informacionit dhe zhvillimit të sistemeve të informacionit në shtet për të arritur shkallën e zhvillueshmërisë së një vendi. Në këtë punim janë bërë dhe krahasimet në lidhje me shtetet e zhvilluara. Ndërkohë, gjetjet në teknologjinë e informacionit, gjetjet në fushën e informatikës dhe zbatimi i saj në shoqëri, në shtetet e zhvilluara sot mbi 50-60% të fuqisë punëtore merret kryesisht me drejtimin e kësaj fushë, me drejtimin e ndërmarrjeve duke shfrytzuar teknologjinë e informacionit. Aplikimi i makinave industriale bie fjala në prodhim me udhëheqje dhe drejtim të drejtë për drejtë me teknologjitë informacionit rrit shkallën e saktësisë përfundimisht të produktit.